Bonjour, Angela Preljocage, ou bien Angeline Prelote. Comme vous voulez, Sidoni. Je suis très contente. Është kënaqësi që po ju takoj. Ishin të lodhshme këto ditë në Shqipëri? Les derniers jours en Albanie. Oui, parce que c'était très intense avec les. Po, ditë të ngjeshura në prova me balerinat. Pastaj takimin me disa miq, me ministren e kulturës, kryeministrin që pati mirësinë të më priste. Shumë punë me teknikën në teatr. Po, ditë mjaft të ngarkuara. C'est difficile travailler. Është vështirë të punosh në teatrin e Tiranës për kushte teknike apo? Oui, c'est difficile pas par rapport aux gens. Është vështirë për njerëzit, sepse njerëzit janë shumë të dhënë, të pasionuar. Ata duan që produksioni të shkojë mirë. Ndërkohë që ai teatër besoi ka nevojë për më shumë mjete teknike. Të vështirësohet puna kur nuk ke pajisje të duhura për të bërë spektakël të një niveli të lartë. Megjithatë, ishte mrekullueshme ajo që pam brëm. Formidable hier soir, j'étais. Vous pensez que la Pra mendoni që dhan maksimumin? Oui, je pense qu'elle a une capacité. Po, mendoj që trupa i ka aftësitë dhe progresi i saj është shumë inkurajues. Jam i bindur që mund të shkojnë edhe më larg se aq. Po besoj për një bashkëpunim të ardhshëm, për të bërë diçka edhe më të fortë. Për shembull, kurorëzimi pranverës, sepse paramedias e përmendet si një mundësi. Oui, le sacre du printemps. I pranverës, po edhe dasma me muzikë të Stravinskit, është shumë e frymzuar nga origjina ime, nga një kohë në Shqipëri kur martesat bëheshin me shkuesi, pra si një ritual që ka origjinën tek rrënjët e mia familjare. Nisur nga origjina, është dasma vepra juaj më personale? Peut-être en tout cas c'est celle qui m'a rattaché vepra që më lidh më shumë me rënjët e lashta të paraardhësve të mi. Dasmën e dua mbi të tjerat pikërisht për historisë sime personale. Ndërkohë që kurorëzimi i pranverës, edhe ajo me muzikën e mrekullueshme të të njëjtit kompozitor, Stravinsky, është më universale si pjesë. Mais c'est plus universel, je crois, le sacre du printemps. La stravaganza, à la différence des danses. Atëherë vim te la stravaganza, në dallim nga balerinat e baletit Preljocaj, balerinat e Tiranës i ndjeva mbrëm pak fragmentar, pak të ftohtë. Un peu frigide. Oui et non, je crois que ils avaient. Edhe po, edhe jo. Unë besoj se Dje Salla ishte e ngarkuar me emocionin e ditës së Europës, që ndjell një ndjenjë respekti. Duke dëgjuar himnin e Europës, Ode Gëzimit të Beethovenit, dhe kur të gjithë u ngritën në këmbë për këtë simbol të paqes, bashkimit, personalisht u emocionova vërtet shumë. Besoj që ky emocion pushtoi gjithë teatrin dhe vetë balerinët. Pra kishte një tension të fortë. Prej kësaj them që balerinët kërcyen me emocion, të tendosur dhe me pak stres. Është krejtësisht normale. Jam i bindur që do vinë duke u bërë mirë më mirë, por dua të theksoj edhe një herë që performanca e tyre ishte e një niveli të shkëlqyer. Ils ont donné une performance quand même d'un excellent niveau. Et quand vous avez kur takuat me trupën, çfarë keni ndjerë të nevojshme t'u tregoni? Zakonisht çfarë diskutoni me balerinat? Moi je suis très avar d'une certaine manière. Un në një farë mënyrë jam i kursyer dhe fjal pak për t'u treguar atyre historinë apo emocionet për një pjesë. Shqetësohem më shumë për lëvizjen, për lëndën koreografike. Unë shoj direktivave për kërcimin dhe kur afrohet spektakli, disa orë përpara u them: "Ju e dini që ky balet, këto lëvizje janë ushqyer nga diçka që jeni ju, vetja juaj, personaliteti juaj. Jeni ju historia e këtij baleti." Quelque chose qui est vous votre personnalité qui est l'histoire de ce ballet et là je commence un peu plus pra u them diçka që dëgjoj emocion tek ata kur kërcejn. Unë mendoj balerinin si violinistin që luan një sonatë për violin e që nuk ka nevojë për histori. Atij i duhet shpirti dhe instrumenti i tij vetëm. Kështu edhe balerini ka nevojë për shpirtin e tij, për trupin e tij. Dhe pastaj jam unë ai që i jap diçka për të bërë, por është ai që e vë veten në lëvizje, që i jep jetë. Është roli i tij si interpretues për t'i dhënë emocionin e vet spektaklit. L'œuvre en fait. C'est son rôle d'interprète de donner son émotion au spectacle. Les principales. Cilat janë fjalët bazë të fjalorit tuaj koreografik? E filluat me shpirtin. Vous avez dit l'âme. Non, moi ce que je cherche chez le danseur, je veux vraiment voir quelqu'un. Te një balerin, un dua të shoh dikë duke kërcyer. Nuk flas për një balerin, por për dikë që kërcen.
janë dy gjëra të ndryshme. Një trup që kërcen nuk është dikush që kërcen. Unë dua që ai dikush brenda trupit, ai që e gjallëron, t'i jap trupit shpirt, ta animoj atë. Prej këtej vjen dhe etimologjia e fjalës. Këtë dua unë. Dua të shoh shpirtin e balerinit që i jepet trupit të vet dhe e vën në lëvizje atë. Në këtë kuptim, sa do i shkëlqyer të jetë një balerinë në skenë, mua pak më intereson. Quand on voit un danseur qui juste bouge son corps, même très très bien, ça m'intéresse moins. Je me souviens. Stravaganza, shkryuar në vitin 97 dhe ka hyrë sot në repertorin e shumë kompanive në përbot. A ka ndryshuar në vite perceptimi pjesës nga kompanit? Apo dhe nga ju vet? Oui, je crois que chaque compagnie s'approprie la pièce. Po, çdo kompani e ka përshtatur pjesën. Ka diçka interesante këtu që ka të bëjë me shkëmbimin e lëvizjeve. Ju e keni parasysh atë epokë të emigrimit drejt Amerikës që kishte konturet e veta ekonomike, me kontratat e këmbimit, erza në këmbim të pëlhurave, arë në këmbim të parfumeve. Ai që bënte parfume të mira, këmbente me atë që bënte pëlhura të mira. Celui qui faisait des beaux parfums, il l'échangeait contre quelqu'un qui faisait des beaux tissus. Et il y avait ces échanges-là. Alors, edhe te stravaganca është e njëjta gjë. Kemi një grup balerinësh që vijnë nga baleti klasik, pastaj një perde e dytë ngrihet dhe na zbulon një lloj fisi, pak të çuditshëm, që shfaq sjellje tjetër. Është një fisi të kaluarës, frymzuar shumë nga tablot e mjeshtrit holandez të 700-s, Johan Vermeer, por gjestet e tyre janë më bashkohore sipas muzikës elektronike. Kurse në anën tjetër, kemi trupën klasike që kërcen Vivaldin. Pra është një përmbysje. Sidoqoftë, më intereson ky këmbim, sikur të jenë dy fise, dy kultura që këmbehen mes tyre. Për mua, kjo është diçka shumë e dashur dhe e shtrenjtë, sepse në fakt jam unë vetë në këtë këmbim kulturash, si një përzierje e kulturës që flas, sigurisht franceze, sepse jam lindur dhe rritur në Francë, kam marrë kulturën franceze në shkollë. Nga ana tjetër, është kultura familjare që është shumë e fortë. Kur prindrit e mi erdhën në Francë, nëna ime ishte shtatzën me mua. Në vitet e tyre të para, ata nuk i kishin bazat për të më dhënë menjëherë kulturën franceze, por më ushqyen me kulturën shqiptare. E kështu pra, jam njëri i dy vlerëshëm. Tek unë, janë dy kultura që kërcejnë me dy këmbë. Qui danse sur deux jambes, sur deux cultures presque. À la différence de la Krasuar me Mbretërinë e Bashkuar, Stravaganza është më narrative. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Edhe pse ndonjëherë historia e përplasjes së dy botëve sikur na rrëshqet. Interesantja qëndron te kjo kundërvënie e vazhdueshme e elementeve që quajtet këmbim. Për shembull, muzika elektronike kundrejt muzikës barok. Si keni kaluar nëpër këtë proces? Ben justement dans ce processus d'échange, vous savez la pièce a procesi nisi në kohën kur pjesa u porosit nga New York City Ballet më 1997, por realisht do hyja në proces kur mbrita në Balanchine. Ju e dini, George Balanchinin, ky koreograf i madh rus që kishte emigruar në Amerikë, kishte krijuar kompaninë me shumë zë New York City Ballet. Më la përshtypje të thellë stili balanchinian që frymëzohet nga baleti klasik, por nga përvoja në Broadway dhe Hollywood, a i përuron stilin neoklasik dhe paralajmëron gjithashtu modernitetin në balet. E ki anonsë un peu la modernité aussi. E les danseurs étaient très imprégnés de ce style. Balerinat që gjeta unë në New York ishin shumë të dhënë me këtë stil, kështu që më duhej të përshtatesha dhe të përpiqesha për të gjetur diçka e cila do të më lejonte që të krijonim së bashku, duke mbajtur parasysh që ata t'i jepnin diçka që ishte brenda tyre dhe unë t'ju jepja diçka që është më personale. Et moi de leur donner quelque chose qui m'est personnel. Vous êtes retourné? Ju po riktheheshit në një vend që ka qenë vendimtar për formimin tuaj. Ishte kur?
À l'époque où j'étais, en 79-80, Hera ime e parë në New York ishte në vitet 1979-80. Shkova në Amerikë sepse në atë kohë, qendra e gravitetit të baletit bashkohor dhe formave të reja të krijimit ishte vërtet në New York. Atë kohë krijonin Merce Cunningham, Trisha Brown, që shpikën gjëra të reja dhe përmbysën konceptet e krijimit koreografik. Pikërisht, për këto isha shumë i interesuar. Kështu pra, shkova të studioj në New York me Merce Cunninghamin. Étudier avec Merce Cunningham à New York. La danse était beaucoup. Për para epokës së Merce Cunninghamit, kërcimi kishte qenë art shumë frontal. Ishte ai që ndryshoi pikëshikimin. Koreografia nuk po shihej më në atë mënyrë që unë do ta krahasoja për shembull me afreskun. Cunninghami e mendon si diçka tridimensionale. Me të vërtetë, ngado që ti shohësh koreografitë e tij, ato janë interesante, pasionante. Ai ishte artisti që u përpoq të zgjeroj gamën e mundësive të trupit njerëzor. Deri atëherë, baleti klasik kishte arritur te një nëjtim shumë i madh i këmbëve, krahëve, kokës. Shpina ishte më pak e lëvizshme. Cunninghami do t'i jepte shpinës lëvizshmëri të jashtëzakonshme, diçka që e pasuroi fjalorin koreografik dhe mundësitë teknike të balerinit. Qui a enrichi le vocabulaire chorégraphique et les possibilités techniques du danseur. Gjithnjë tek shfaqjet e Tiranës, pse kjo influencë flamande në skenografi dhe në kostumet e stravaganca? Parce que d'abord parce que j'adore Vermeer évidemment et j'aime beaucoup la peinture flamande. Në radhë të parë sepse e adhuroj Vermeerin. Unë dua shumë artin e pikturës flamande, sepse gjej një lloj misteri ngashënjues. Në fakt për këtë pjesë kërkoja diçka ambige. Siç e thash pak më parë, te stravaganca kemi balerinat klasik pak balanchinian dhe balerinat modern. Unë kam përmbysur gjithçka. Balerinat klasik janë veshur si të rinjt modern dhe balerinat bashkohor janë veshur sipas një lloji vizioni që më shumë ti lidhet me të kaluarën, me Europën e vjetër. Et en plus pour moi aussi par rapport à histoire kësaj edhe diçka ndime personale, që do të thotë Amerika është një vend i ri, ndërsa unë vi nga Europa e vjetër, e ca më tepër nga thellësia e Europës së vjetër, vi nga Shqipëria. Pra, ky vend modern për dikë që vjen nga Europa e vjetër, prodhon atë imazh me dy kuptime që unë e gjej në tablot e Vermeerit. Ka diçka tjetër me interes te kjo pjesë, tundimi ose më sakt përpjekja për të kapërcyer murin, ose ndarjen që ekziston midis dy botëve. Ndjehet ky tundimi shprehur në mënyrën si balerinët e shikojnë njëri tjetrin, se si preken dhe përpiqen të dashurohen. Ja dalin vallë? Voilà. Oui, en fait en même temps je voulais laisser une Po në fakt, unë e lë të hapur veprën në mënyrë që se cili të mund të bëjë leximin që do. Do doja të kujtoja me këtë rast Marcel Duchamp, që thoshte se është shikuesi ai që bën veprën. Por duke u kthyer tek marrëdhënia mes dy botëve, mua më pëlqen shumë ideja që ajo vajza e re të bjerë në dashuri me djalin e botës së vjetër. Fille tombe amoureuse de ce garçon et puis en fait et elle revient donc on sait pas très bien dhe ajo rikthehet por nuk e marrin vesh mirë nëse është diçka që do të ndodhë më mbas pra ekziston një lloj intuite baleti fillon me frazën më kujtohet kështu do të thoshim që më kujtohet e ardhmja të them të drejtën mua kjo më interesonte c'est comme si on se disait je me souviens du futur c'est ça qui m'intéressait voilà Alors, je me souviens, Më kujtohet ajo që e quaj Ares, titulli i shfaqjes që pam vitin e kaluar në Tiranë. Çfarë kërkoni nga ky raport me kujtesën ju? Il y a quelque chose je crois avec la mémoire, j'ai un vrai problème avec ça, à tel point que Po, ka diçka që ka të bëjë me kujtesën. Un kam një problem me kujtesën, në një pikë të tillë saqë një ditë vendosa të shkruaj baletet e mia. Shumë pjesë koreografike janë filmuar në video, kjo nuk mjafton. Do ishte budallëk të thoshe një balerinë të ri, dëgjo Glenn Gouldin në piano dhe luaj si pas ti. Çfarë do të ndodhte? Ai do të kufizojë, do të imitonte lojën. Një muzikanti të i jep partiturën, i jep një strukturë, pastaj ai e përshtatë si që ndjenë. Nëse në balet do të punojë me video, balerini do shikon të imazhin e një balerini tjetër dhe do ta imiton të atë. Të imitosh është pothuajse si të fotokopiosh. Pra, nuk ka evoluim të interpretimit. Donc on est dans l'imitation, on est dans la photocopie presque. Donc il y a pas d'évolution dans l'interprétation. Pikërisht për këtë unë kam shkruar pjesët e mia. Ato ekzistojnë edhe të filmuara, gjë që vlen për arkivat,
për memorien, kur në fakt, memoria e vërtet janë partiturat. Aty janë lëvizjet e mia të shënuara, edhe pse në një mënyrë abstrakte, të shkëputura nga interpretuesi i tyre para ardhës. Kështu që balerini e ardhshëm do të jetë krejtësisht i lirë të jap shpirtin e tij kësaj partiture, ta animoj atë. Comme je disais tout à l'heure, son âme, de l'animer cette partition. Et que la danse était un art amnésique. Nga një këndvështrim, baleti është art amnezik, prandaj unë e zhvillova këtë ide. I shkrova koreografitë e mia. Jo unë, koreologja që punon me mua, Daniel Levec. Këtë preferoj unë, në vend që të mos lë asgjë pas. Mais je préfère ça que de rien laisser aussi. Peut-être voilà. Kam përshtypjen që ju edhe për pjesën mbretëria e bashkuar, keni marrë hua sërish nga piktura. Është skena ku katër balerinat janë ulur mbi bar, po përdor këtë metaforë për t'ju referuar impresionizmit të Manes. Por keni edhe imazhe që duket se frymëzohen nga odaliskat e ingresit. Po, është e vërtet, jam më shumë influencuar nga drek mbi bar e Manes. Di gjithashtu që ju pëlqeni shumë Cezanin. Si është krijuar ky raport juaj me pikturën? La peinture c'est quelque chose qui me suit. Bon, ma mère m'a dit que piktura është diçka që më ndjek. Nëna ime më ka thënë se qysh fëmijë herët kam vizatuar shumë. E harrova vizatimin dhe pikturën për t'ju përkushtuar për vitet të tëra baletit dhe koreografisë. 20 vjet më vonë e pash veten që rigjeja si një pasion të ri vizatimin dhe pikturën. Ndoshta kjo më ndodh nga që baleti është art dhe zanat që ushtrohet gjithnjë me të tjerët. Je në shoqërinë e balerinëve, e teknikut të ndriçimit, e kostumografëve, e atyre që punojnë me dekorin. Me gjithë këta njerëz në teatr nuk bie radha të jesh vetëm. Piktura dhe vizatimi janë diçka shumë vetmitare. Në vitet e fundit kam ndier nevojën të kthehem te diçka që të më çoj përballë vetmisime. Kur pikturon, dialogu ndodh midis vetes dhe të lajos. Ndihesh i turbulluar kur papritur e gjen veten përballë vetes, si përpara një pasqyre. Presque seul à soi-même comme face à un miroir aussi. Jeni njëri i vetmuar? Oui, je crois que je suis. Po, un thell në vete jam njëri i vetmuar dhe përpiqem ta shëroj këtë në sajt të baletit, duke pasur pranë njerëz që më ndihmojnë të bëj realitet iluzionet e mia, pasionin dhe frymëzimin tim. Vous avez dit que keni thënë se çdo kulturë dhe çdo vend prodhon trupin e tij. Dhe sepse ju bashkëpunoni me balerinë të kombësive të ndryshme. Oui, c'est vrai et mais même vous savez chaque compagnie de danse a sa culture physique. Po, është e vërtetë. Çdo kompani baleti ka kulturën e saj fizike. Është magjike të zbulosh kultura të tjera fizike, të tjera zakone kulturore të trupit. Çdo kompani në mënyrë të pavetdijshme mban një histori e cila krijohet dhe trashëgohet nga një brezë në tjetrin. Dans les compagnies de danse. La matière chorégraphique, elle est plus. Për mua lënda koreografike nuk është narrative. Narrative është struktura dhe dramaturgjia. Në brëndësi të saj nuk ka pantomim. Madje kjo nuk më intereson fare. Unë nuk pëlqej të ilustroj. Unë pëlqej të ballafaqoj lëndën koreografike, e cila do të prodhoj kuptimin. Je veux me confronter à la matière, c'est la matière qui va produire du sens. Në këtë kuptim, mbretëria e bashkuar është më abstrakte. Oui, tout à fait. Oui. Mais Royaume-Uni, vous savez, c'est un ballet que j'ai fait. Po, krejtësisht.
Kjo pjesë ishte në fakt kërkesë nga një festival i madh i hip-hopit në Francë. Olivier Meyer, një mik imi që drejton festivalin, më nxiti të bëja diçka si ballafaqim me këtë lloj kulture. Bëra audicion ku erdhën rreth 90 kërcimtar të hip-hopit, midis tyre kishte një duzin vajzash. Më habiti mjedisi shumë mashkullor i hip-hopit, edhe më shumë i pranishëm se sa në baletin klasik bashkohor, por vajzat, kërcimtaret, ishin shumë të vendosura, shumë më të fuqishme sepse duhet të përballen me të përditshmen. Doja ta thyeja idenë që hip-hopi është një kërcim për meshkuj. Kështu mora 4 vajza dhe nisa punën. Për mua ishin si mbretresha. Et pour moi, elles étaient comme des reines. Një pyetje për femroren. Nisur nga krijimi si ky i fundit, por edhe nga dasma, lajmërimi, borbarda, 1001 net, ekziston për ju një sfidë kundrejt femrores? Moi je crois qu'il y a un défi pour l'humanité. Unë besoj që ekziston një sfidë njerëzimit për t'i kthyer gruas vendin e saj. Nuk e them këtë për të qenë përbuzës me meshkujt dhe për ta ekzagjeruar me bujarinë time ndaj grave. Por, vërtet vërej se gratë kanë shumë herë më tepër pjekuri, përgjegjësi, inteligjencë, shpirt krijues, ndjeshmëri. Unë do besoja në një të ardhme më të mirë nëse do jenë gratë ato që do të marrin gjërat në dorë dhe jo burrat. E them këtë edhe për një arsye që ka të bëjë me origjinën time. Në familjen time ekzistonte ideja që është burrja i më i rëndësishmi. Ju i dini këto për mua. Dhe motra ime Katrina është përpjekur kundër kësaj. Kur isha adoleshent, jam rrahur në shtëpi sepse thosha që motrat kanë të drejtë të studiojnë, të shkojnë në universitet, të dalin e të njihen me njerëz sepse ato bënin një jetë më të mbyllur se unë. Më dukej skandaloze kjo. Qysh atëherë më është dashur të luftoje të mbroj 4 motrat e mia? Pra për mua është e natyrshme t'i vendos gratë në zemër të punësime. Kjo s'do të thotë që burrat zhduken, përkundrazi. Ata janë aty. Prania e tyre është shumë e fortë, por ka gjithnjë luftim. Luftimi kësaj natyre duhet bërë vazhdimisht më ashpër, sepse besuam njëherë në vitet 60-70, sikur lufta e grave mbriti majën dhe pas disa vitesh ra sërish në regres. Kështu që asnjëherë nuk duhet hequr dorë, derisa të vinë ato breza, ato qenie njerëzore që do ta kenë kuptuar vendin e vërtet që duhet të zënë gratë. Në korrik është 30 vjetori udhëtimit tuaj koreografik. Çfarë mendoni për këtë? Oui. Oh là là. Qu'est-ce que vous pensez? Bah je pense que Të gjithë ata që janë afër meje, kompania ime, janë shumë të lidhur me këtë përvjetor. Mirë është të lihet një shenjë dhe si tek stravaganca, ajo që dua të bëj unë është që të kujtoj të ardhmen. Mais comme dans la stravaganza, je préfère me souvenir du futur. Il y a quelque chose que j'aime lire. Diçka të fundit që më pëlqen ta lexoj. Fëmiria ime rodhi ndërmjet aromës dhe ritualit të kafes turke, meshës shqip në kish, gjuhës antare të përdorur në shtëpi, kulturës franceze në shkollë dhe në për programet e ORTF-s, vitrinat të vërteta të një shoqërie në të cilën unë nuk mund të hyja. Prindrit e mi ishin të besimit katolik dhe në rritën si pas traditës shqiptare, të brejtur nga kode mesjetare, të ngarkuar me ndikimet të pushtimit turk, ne, vajzat e tyre, ju në nështruam një edukimi gati musliman, me burin për herën mbi krye. Kjo është si pas motrësuaj Katrin Prelocaj. Jam plotësisht dakord me të. Realisht kemi jetuar me kodin e kanunit, tek i cili është e vërtet që gjen edhe dinjitet të madh, por shumë gjëra janë të padepërtueshme dhe të tekaluara në këto ligje. E pra, edhe për këtë arsye, vendi i gruas, vendi që ajo duhet të marrë, bëhet më i rëndësishëm para syve të mi. Alors, merci beaucoup. Merci à vous.
Merci, je trouve que c'est formidable comme vous avez